Jo. Ku është vendngjarja? Si që shkon? Ishte duke kaluar? Duke kaluar. E kjo mbuluar aty? Jo. Dhe ishte zbuluar koka? Mbi gjithë. Në çfarë gjendje ishte kur e gjetët? E pa dekompozuar mirë. Jo. Kishte shenja gjaku në kokë? Po ti vije veshin kishte, do me thënë brenda kafkës. Dukesh që Të arrinte të dukej kafka nga brenda, kishte i të çarë? Nuk i vura veshin shumë, thjesht si që pash, u habitëm pak dhe ikëm. Lajmëruam. Po sa kohë mund të ketë pasur kështu lart poshtë? Po si që thonë edhe vetë ekspertët apo ata që erdhën këtu 2-3 muaj, ndoshta ka pruna një kafsh, ndonjë qen, nuk i dihet. Varrezat ku janë ato? Janë larg qytetit? Janë larg qytetit, janë larg. Ça karakteristikash kishte kafka? Do me thënë ishte pa dhëm një pjesë? Pjesë e sipërme nuk i kishte dhëmët. Të gjithë? Jo, pjesë e poshtme po. I kishte të gjithë pjesët e poshtme? Si vura dhe shumë veshi, po kishte dhëmë.